java kulturore në kryeqytet ka si kryefjalë shfaqjet më të mira të teatrove të Durrësit dhe të Elbasanit. Vallëzimi i fundit të shfaqja që mbërri në teatrin eksperimental në interpretimin e trupës të teatrit Skampa të Elbasanit. Ndërsa dashuri me çdo kusht është komedia romantike e teatrit të Durrësit që vjen këtë fundjavë në teatrin kombëtar. Premiera më e re për fëmijët vjen nga Cirku Kombëtar, i cili ka përgatitur një koncert festiv me numra të rrisisht të rinj. Shfaqja me titullin Gëzuar 2016 nis këtë fundjavë për të përfunduar në vigjilje të vitit të ri. Për më të vegjlit, një tjetër alternativë është ajo e teatrit të kukullave. Për alla hipopotami misterioz, në regjinë e rusit të njohur të kukullave Vladimir Berg, vjen me një mesazh të madh kushtuar miqësisë. Artet vizuale vazhdojnë të mbajnë të njëjtin emër, ekspozita në Onufri në Galerinë Kombëtare të Arteve.